një herë mbas kryeministit. Më pas do t'u jap fjalën juve. Ju lutem jo, nuk po shkel procedurën, kjo është rada e përparësisë të cilën po zbatoj. Në fakt e mora fjalën, me të drejtën, jo për të bërë replikë. Unë jam nga ata që dita vlerësoj, pavarësisht motivit, qëndrimin që mban kundërshtari politik. Megjithatë, dy fjalë ti them, se ti e ke sinqeritetin të depruar edhe e thua. Në fakt, ky moment solemn sot, i miratimit të këtij ligji, edhe me votën tënde, po edhe me votën e këtyre këtu, në fakt, kërkon moralitetin mbas ti. Është akt moral. Është akt moral. Dhe si akt moral, nuk do duhet ishte as në diskutimet këtu, të futej në ca kurthe të vogla të luftës politike apo të luftës meskine politike. Po ti e thua që e ke për atë që the, i mën. Në fakt ajo se çfarë bëm ne është kjo, e thjesht. Po t'hapen dosjet për i mën, t'hapen dosjet për e anë, t'hapen dosjet për e rënë dhe për gjëra tjetër. Ky është qëndrimi moral. Nuk e pse bëm pisë. Duke treguar motivin e vërtet të shtysës tënde për të votuar këtë gjë. Këtë do duhet paktën ta ruaje në një moment të tillë solemn. Kjo është ajo se çfarë mirë do ishte ta edhe ti ta kishe thënë këtë gjë. Nuk t'i kursen asnjëri as konsideratët, jo, për votën. Por ja ta them unë i pari. Nëse voton, po, ke dhe ti pjesën tënde të vogël, të këti momenti, konsideratës. E historia do tjetë e tilë që do të blersoj edhe ty për këtë gjestë të sopit. Sigurisht pandar asgjë, nga jo se çfarë realisht në postin ku je, i ke bërë kësaj shoqërie. Historia dhe jo vetëm do tjetë ajo që do të gjykojë edhe për këtë gjë. Nuk e pse, në këtë moment, kishe bërë këtë luftën tënde të vogël që e bën për interesat e tua. Nuk shkon. Gjithsesi, nuk të jap as leksione morali, as sugjerime të tilla, thjesht dhe vetëm do doja të sqaroja publikun që po, arsyeja e pozicionimit ton, e qëndrimit ton në këtë çështje, shumë të rëndësishme, që nuk është e zauruese në fakt e përgjithë dekomunizimin, është për t'i bërë një shërbim shqiptarëve. Jo një luftë politike këtu. Se këtë luftën politike këtu, brënda, majtas, djathas, me thika mbas shpine, ky ka qenë kurthi i cili ka bërë që të gjitha impulset pozitive që historia 31 vjeçare ka pasur për të bërë pastrim të politikës, nuk kanë shkuar asnjëherë në fund. E me që rëdhafi edhe për ca çështje tjera, po, ta them sot, e nesër dhe kurdo. Ka dhe ca iniciativa të tjera. Të njëjtës linjë, të njëjtës logjik, të njëjtit përgjërim, po që se do t'i qëndrosh atyre fjalëve që the sot, dhe nuk jam duke të vendosur në test. Po kemi një projekt ligj tjetër për ndërgjegjësimin e shoqërisë shqiptare, ndryshe thënë për dalimin e propagandës komuniste. Po kemi edhe një projekt ligj tjetër për vendet e kujtesës. Po kemi edhe një ligj lustracioni. Ja, këto janë testet që jo shoqëria, por politika sot do duhet t'i kaloj. Ta them sot, e do ta them edhe më vonë. Ne, për të tilla ligje, që i shërbejnë shoqërisë shqiptare, si një nevojë që ajo do t'a ketë, do duhet t'a kishte shumë kohë më parë, vota jonë është pro. Ama ligje, me porosi, ligje për individ veçantë, që nuk është tjetër vetë se një metode sigurimit shtetit të përdorur në demokraci, nuk do të kesh asnjëherë. Ky është morali, ky është standardi, ky është parimi të cilit i qëndrojmë ne. E them një gjë tjetër. Ajo ai neni që votohet ka edhe një dispozit tjetër. Atë të deklasifikimit.
ka dhe një dispozit tjetër, rreshtimin total të gjithë emrave, duke filluar, jo vetëm nga bashkëpunëtorët, por dhe nga punëtorët e sigurimit shtetit, me etus, me gjyqtar, me prokuror, me denoncues të akuzës, po po, është i plot. Dhe nuk është marrveshje. Dhe nuk është pazar. Ka gjithmonë një interes më të madh, që është interesi i shqiptarëve, i së shkuarës së afërme, por dhe i së ardhmes, së afërme dhe së largëve, që po, për interesat të tilla, absolutisht po, ne votojmë. Dhe nuk është marrveshje, në fund fundit. Mund ta quaj një triumf më së fundmi të zvërtetës që të dalë jashtë. E pra, kjo është ajo se çfarë unë do doja të thoja. As si test, as si sprov për ty, as dhe si polemik, me thënë drejtën. Kjo ishte. Do kemi sprova tjera. Kjo është e para. Nëse është sukseshme, pjesa tjetër do kesh. Lustracionin. Këtu do jemi e do të shifemi shumë shpejt. Faleminderit. 2 minuta fjala për replikë, zoti Blybashe.